dështime dhe të arsimit lartë, por do i kthejme tek PISA dhe për të folur për rezultatet dhe problemet, që tashmë ne i dim, por nuk do merrem probleme, do merrem me zgjidhjen. Kam me si të kem profesoresh Nora Malaj. Zysh Malaj, kënaqësi të kem studio, sërish. Është shumë qef që vive të ketë ty dhe e ndjej atë energjinë tënde si advetar që je, për ta trajtuar problemin me atë dashuri dhe për të thënë që ej, ne duhet ta shpëtojmë vendin ton me të gjitha format, duke thënë dhe problemin, po mbi të gjitha duke dhënë zgjidhje. Kemi po ashtu dhe zonin Rida Sina, ekspert arsimi. Zonja Sina, kënaqësi të kem dhe ju në studio. Përshëndetje. Është e vërtetë që PISA nuk është se na tha diçka që ne nuk e dinim, na përkundrazi, na nxori në pa dhe i vuri pikën shumë faktorëve që ishin të diskutueshëm tashmë në sistemin ton arsimor, të cilët janë të shumtë. Dhe jam e kënaqur që kjo emision vjen sot dhe t'i japim pak fokus. Okay. A mundemi të gjejmë zgjidhjet më të mira, mos të kemi më këto probleme dhe të kemi në këtë situatë nxënësit tan? Okej. Okay. Zysh Nora, apo nisim një herë, dua vetëm gjërat më konkrete, sepse me drejtë dhe zonja Sina tha dhe ju tha që ne e dim. Pra, kjo është një pasqyrëritet që ne e dim. Çfarë duhet zgjidhur në këtë moment që mos kemi më këto rezultate? Atëre, gjëja më imediate për ju. E para është buxheti që kaloi. Që nuk e zgjidhim dot. Nuk ka arsim pa lek. Dhe pikërisht në situatën e PISA-s, PISA na ka treguar, sepse PISA është provim formues, mat vlefshmërinë dhe aftësinë e kompetencës së nxënësit. Nuk vën not, pra nuk bën matje të dijes si përfaqësore, po shikon mënyrën e të menduarit kritik ke fëmijët. Kjo është PISA që dallohet nga të tjerët. E dyta, PISA tregon sa formohet ky kapital human dhe ju jep shteteve mundësinë si mund të zgjidhin ekonominë e tyre në funksion të kapitalit human që nesër ashtu siç ai merr dijen, të gjej edhe vendin e punës. Kjo është një analizë që bëhet në kuadër të pyetësorëve dhe në rezultatet që kanë dalur. E treta, ndryshimi i kurrikulës her pas here ka krijuar problemin e madh që tani në këtë moment, në këtë moment, dhe unë besoj që zonja Manasirliu do ketë ndjeshmërinë se vjen nga një fushë tjetër dhe duke qenë si e tillë është vendosur përballë një situate që duhet marrë disa zgjidhje imediate, është që këtë vit kurrikula duhet të rishikohet